7, plus 3, 3, 3. Alo? Përshëndetje. Mirdita. Përshëndetje. Ankesa? Po, po, kush në thret? Thash jam banore e Prishtinës. Gjaja e spitalit, folge për të sen. Po? Neve që ujë, të kanabin, kështë, që prejtë që kanë thonë që nuk është e leju më në pi ujë. Holgen Petersen, e? Po. Fare nuk ka ujë? Iq, që sa, o më të vetëm të bleje. Mirë, a nuk po vije fare ujë, apo nuk po e pini për shkak të ati dyshimit po, që kishte... Po, po, qashtu. A po vije, a ka ujë, a po vije ujë në... Ujë ka në qeshme. A, po nuk po e pini për... Që nuk është... I pishëm, nuk është për mu pi, edhe për me shvizu për tjera, vetëm për larja. Për shkak të maganit, po. Por nuk e di, në fakt, e ka spiguar arjeta. Po. Mirë, do të kem pas pak zëdhën së në usilës. Qëndro me ne, do të prështë. Të lutëm, dhe i në dvinë këtë lagjë këtu, si vjetë, edhe vjetë ka posën, po ka ardhë ka kjeri me ujë, a si vjetë jo. Se vitin e kaluar, shka, ju kanë sjell ujë të pishëm kështu? Po, po, grat... po, se edhe vjetë ka qenë që ky problem. Okej, okay, mirë. Do të klasë me zëdhën. Pandere shumë. Plus 3, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7. Këndë do vërluk të vushtri, sa mirë, do të adresojmë tek Ferit Idrizi.